Gjatas lindi, por si do futet ajo në parlament? Si do bëhet ajo një element aktiv i politikës shqiptare? Sigurisht pjesëmarrja në zgjedhje, fitimi i mandateve, natyrisht janë hapi parë i saj për të qenë, siç e tha dhe Skënderi, një element aktiv, ndoshta dhe afër qenit e treta në skenën politike të vendit. Për këto ju duhet, zoti Elebeja, një koalicion i gjerë, me një skem të qartë, ku ju jeni të barabart mes barabartve, i qike vështirë kjo, pasi ju thatë për ata trinë, për ata trinë, për vështirë kanë dhe ego, du në tjenë gjithë parët, dhe kjo është qikë problem, kjo është qikë problem për skenën politike, shqiptare se gjithë du në tjenë kërë ministra. Tani, unë kam pasu zotin Shej, javën e kaluar ose qikë më herët, zotin Shej ishe shumë i hapur, dhe i desë qenit që unë s'kam problem të rëndë si ka që të bëjmë gjithë bashkë. Më rezulton që ju keni arritur një marrëveshje me LSHK-n. Ska asnjë gjë për të fshehur, madje duhet t'i njoftë meritat zotit Shej, ka qenë i pari të paktën në parlament, i cili pati aftësinë, po dhe nuhatjen politike, për të kuptuar atë se çfarë do të duhet të vinte më pas në skakjerën politike, që po është hapësira, mundësia, uroj edhe pjekuria politike, të paktën nga ne nuk mungon, që të arrijmë të koagulojmë një arkipelag fluksesh, rrymash, partish edhe jo parlamentare, të diktuara më spari edhe për shkak të sistemit që u mbyll, një nga synimet ishte që partitë e vogla mos kishin asnjë mundësi të kapërcenin, po pse jo edhe për atë çfarë kërkon shoqëria shqiptare sot? Se po i rikthem pak sa dhe asaj që Skënderi tha, s'ka të djathtë, ose a, se që thatë juve, a është skizma apo jo? Nuk është skizma. E di pse? Unë retorike kisha, po... Ate, oke, do të... Nuk është... Nëse jeni skizëm, sepse nuk ishim... Historia ka treguar që do ju rezervoj që është vetëm dështimi. Jo. Më ndjesë që po ja them ka qarë. Është fare, je i saktë. Por ju më përgjigje kuptat që nuk doni votat e Berishës, votat e PD-s nuk i doni. Nuk po ikim ande, jo. Si doni? Madje respekt për këdo që mendon në këtë mënyrë, për shkak të fanatizmit, për shkak të nostalgjis, për shkak të varësisë psikologjike që kryot në këtë raste, kanë zgjedhur... Për shkak të spakën, se ka shumë arsye. Po, dhe arsye të tjera, ne bëjmë thirrje asaj pjese e cila e ka bërë braktisjen, kom më parë, si thatë ju që asë njëherë s'ka ndodhur që e djathë, partia demokratike të dilte mbi partinë socialiste, shifrat e tregoj, unë besoj që në kryet herës ka pasur njerës të cilët e ashtu heshtur azindoshta, të ligështuar, janë larguar nga partia demokratike, gjithmonë më tepër. Se po ashtu shifra kanë treguar që partia e mos votuesve ka qenë lartë gjithmonë. Pikërisht sot që flasim. Nuk është sot vetëm, sot është rritur më shumë, po ka qenë gjithmonë. Sot që flasim, statistik dhe jo opinion, o them unë këtë, në 21-shin, Edi Rama ka marrë 28% të votës popullore. Pak rëndësi ka për shkak deformimit sa mandate ka marrë atje. Sot që flasim si pas sondajëve apo të dhënave, a i që quatë segmenti opozitar për dë shkon nga 20 dhe 25%, dhe janë 30% qytetarë, shqiptarë, që janë këtu, që nuk shkojnë as të njëri, as të tjetëri. Dhe kam bërë këtë, jo sot, jo për një moment, e kam bërë për gjatë një... Dhe kjo është ullërima e heshtur elektoratit shqiptarë. Pikër jeni, ku jeni? Dhe për këtë arsye, po, ne i drejtojmë i kësaj pjese. Sigurisht, nuk e më ojën, edhe të tjerë të zhgënyër andej këndej, nëse ju pëlqenë spari këto vlera, qëndrimet tona, nëse pëlqenë qëndrimet që kemi pasur ne, apo edhe modelin e organizimit të kësaj divizit të kësaj partije. Lidhur me atë që farëm të tatë që da mbyllë këtu, po, përsa më përket mua, po edhe me kolegët si grupë nismëtar, jemi për të qenë pjesë në një koalicion në arqipelag, duke ruajtur gjithë se cilit protagonizmi, po se kushtet janë të tila. Se po të ishte një sistem zgjedhor, Shqipëria një zonë, proporcional, nuk do të dilte ky nevoj, në fakt. Po, dhe e treta, si arsye është, për të treguar që po më ka dhe një nervë në shoqërinë shqiptarë të sensit komunitarë, që nuk kemi të gjithë me hundën për pjetë se cilin banë do tjeti pari në autobus, po, mund të bëhet më vla, për një arsye në një situatë atipike, si që është kjo, mund edhe të tolerojnë dhe të pranojnë njëri tjetër. Duhet ishte parimi gjithë opozitës, a? Në fakt, shtu do t'ishte, po, situatë është kjo. Bëjmë ne pjesën tjetër. Po, nëse mund a thoni, nuk pësit se është sekret, pra ju keni një marveshët ashmë të konsoliduar me zotin Shej,
Ende jo marrveshje shkruar, sepse konsoliduar nga Britania, jo me letra, opinioni, dani një qëndrim për këtë. Kam përshtypjen se zoti Shehi ishte i hapur ndaj çfarëdo lloj koalicioni. Keni parin që ka thënë. Po keni temë informacione individ të tjerë cilët po temi po besojnë tek projekti juaj. Për të qenë të sinqert, ende unë të paktën, kolegët e tjerë kanë pasur kontakte, unë nuk kam pasur me ndonjë nga po themi personazhet e reja politike. Edhe për një arsye tjetër, se duhet jemi sinqertë deri në fund. Ndoshta e kanë të nevojshme edhe ata në këtë periudhë para zgjedhore që të rrisin edhe profilin e tyre. Të kuptojnë edhe pak më tepër se cili është bioritmi i periudhës para fushatës apo pas fushatës. A, një gjë është e vërtet. I kanë parë publikisht se cilin nga këto personazhe, cilët e kanë thënë fort dhe qartë. Listat hapura dhe duan legjitimin drejt për drejt nga publiku. Çka është një gjë që ju bashkon? Së dyti, janë në mbështetje të SPAK-ut gjykatës. Kjo mbesoj që është një gjë që na puq për sa kohë që thuhet nga sondazhet dhe jo vetëm po e ndjej si perceptim që 70% e shqiptarëve e duan këtë çështje, duan të mbajnë raporte të mira me partnerët e Shqipërisë, jo tanët, dhe janë të distancuar qartazi nga e vjetra politike. Po themi, edhe Rama, edhe Berisha. Pra, në këtë arsye, në këtë pikpamje, duket që ka shumë gjëra që na puqin. Unë jam për të respektuar identitetin dhe protagonizmin, pse jo, po përdoni ju edhe sfumaturën programatike që secili prej tyre mund të ketë, por një sistem zgjedhor me listat hapura, ku mund të rakordojmë dhe të harmonizojmë forcat me njëri tjetrin. Vetëm se ju jeni djathtas, ata duken çikmajtas. Mundet, por po them, duke qenë se është një situatë atipike. Ta pranojmë, është një situatë atipike. Dhe se nevoja për shkak të sistemit, apo edhe për ta çarë sistemin, ta themi edhe këtë, unë besoj që është një gjë e kapërditshme. Nuk ka ndonjë. Ta them unë, djathtas, po që, nëse do të ishte ndonjë, po themi i plagosur, nëse do ta thoshte këtë, do të isha unë. Jo, po. Për nevoja, për të krijuar një moment riciklimi, transfuzioni, edhe në model dhe në mendësi, po edhe në terma konkret në parlament, po ja vlen mund dhe duhet bërë një koalicioni tillë, duke respektuar gjithmonë vullnetin e... Ndoshta, po themi eksperienca pak më e madhe e zotit Shehi, po e po, modestisht e imja, mund të ketë kapur momentin kohor më herët, po ndoshta edhe të tjerët mund ta në një moment të dytë edhe mund ta kapin si nevojë apo si interes, pse jo. Shko, unë mendoj që në këtë fazë të brendimit të kësaj partie të re, sigurisht vlerat për cilat foli zoti Alibeje, të cilat janë shpërfaqur tek individët që e afishuan ose që morën përsipër shpallën e kësaj partie, janë element qëndrueshëm. Domethënë, janë element fort, janë element diferencial në raport me klasën tjetër, pjesën tjetër të klasës politike. Pa të thuash që ne jemi koherent, ne jemi të ndershëm me qëndrimet tona, ne nuk kemi ndërmend të bëjmë politikë agresive, ne do ruajmë raport me Perëndimin, ne do vlerësojmë institucionet siç është SPAK-u apo institucionet e tjera që vlerësohen edhe nga Perëndimi. Këto janë element të qëndrushëm, element fort dhe diferencial në raport me të tjerë. Por sigurisht, unë do të preferoja që mu për shkak të kohës shkurtër të brendimit të një ofertë të re politike, do preferoja që të kishte më shumë element të mbajtshëm mend nga popullsia, të kishte më shumë propozime të qarta, të identifikueshme, të pangatrueshme me pjesën tjetër të ofertës politike. Nuk mendoni që të qenit të çliruar nga Berisha është një element jo i vogël? Po kjo është një kjo është pjesa saj që thash unë në mënyrën politikisht neutrale kur thash që dëshmëria, integriteti, koherenca. Individët që e di pse e them të mentor, sepse le të themi zoti Basha gjatë kohës që ai drejtoi Partinë Demokratike sidomos para zgjedhjeve 2021, po edhe për shkak situatës më mbrapa, le të themi tentoi të jepte idenë e një partie demokratike ndryshe nga, jo pas Sali Berishën, por ndryshe. Bëri dhe libër për tregu. Po ke libër pastaj tregoj që flente te krau doktorit, aty e prishi pak. Po tek
për para, pra tentoj t'jep të këtë ide, pastaj edhe me disa veprime që bëri, por njerëzit nuk i besuan atij kur. Dhe koha, koha tregoi që njerëzit kishin drejt. Pra, le të themi, kësaj radhe duket në qëndrimet e zotit Elbe, po përcaktuar dhe nga rrethana të tjera, ka një dosë fort sinqeriteti sa i përket divorcit me Sali Berishën dhe me Berishizmin. E tham këtë. Pra, është nuk është kjo mjaft për që shiko, jo boll. Po mjaft që shumë, nisi kjo gjë, jo, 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 ke shumë të drejtë, domethënë, por sepse raporti po flisja, me të vërtetën dhe me gënjeshtrën ka dëmtuar të djathtën shqiptare deri më sot. Po flisja dhe ishte një ftesë për të reflektuar rreth mënyrës si po brendohet ky subjekt i ri. Ndërmjet nesh, momenti kur Ali Beaj i qëndron Berishës për të në foltore, është një momentet më të ndeshëm dhe më... Në kuvend. Në kuvend, është në kuvend, po edhe duke edhe një moment tjetër brenda në selinë e Partisë Demokratike, e momentet që si tush e identifikojnë ata, mendoj unë pozitivisht në të memorin e kolektive të shqiptarve. Sepse Berisha në fund është nga dinosaurët e politikës së vjetër të Shqipërisë. Por unë insistoj me gjithatë që pavarësisht emërtesës apo kostumit kufizues që është emri, ma dje dhe misterit që përmban 1912-ta që është një ftesë për të rinë për të lexuar historinë se çka ka ndodhur. Po s'është pak dhe ajo. Në momentet e rënimit të shkollës për të s'është pak dhe shkollë për të lexuar çka ka ndodhur 1912-ën, por unë insistoj që afishimi me shpejtësi i një liste të po themi të propozime, të oferta diferenciale të kësaj partie është domosdoshmëri. Dhe në këtë afishim ka mundësi me qenë edhe me dalë jashtë asaj kostumit kufizues të së djatën. Po ta shikoni, ka një moment ndeshmërie të Ramës në një intervistë fundi kur thotë që vetëm dy protesta ka pasur Shqipëria, thotë. Dhe unë jam plotësisht dakord me atë. Protesta për armët kimike dhe protesta studentëve. Ja, vërtet. Ku pati një elektrizim, thotë, Rama reflekton eksaktësisht frikën që kapi atë, veçanërisht te protestat studentëve, pati një ka ajo rrëzimi të busit, me thënë vërtetë. Po, ne ajo referua pjesës së pluralizmit politik. Tjetër punë se si e çuan pastaj, se si e transformuan. Ajo referua pjesës së pluralizmit politik, real që pati një elektrizim të vazhdueshëm, çdo minutë shtoheshin numri njerëzve që mbështesin atë protest. Dhe kemi parasysh. Dhe ka qenë protesta që e kanë rrezikuar realisht pushtetin e tij dhe që ai negocioi me 200 studentët më të shquar në mënyrë tillë që ta fashiste protestën. Me këtë du të them që pavarësisht situatës pesimiste ku dukes nuk lëviz diçka e re, ku shoqëria është e ndrydhur, ku dukes pra sikur nuk ka energji protestative apo energji për ndryshim, unë mendoj që është koha pra që kjo parti ky subjekt pra të ndryshojë, të ofrojë diçka. Dhe pse jo ta prek Shkodrën, se për të vërtetën, me gjithë respektin për shehin dhe atë që përfasojnë ai për djathën përgjithësi, dhe faktin që ai prap në lidhje me atë që unë e konsideroj si ofertë diferencial që çështje e pronës, ai ka një propozim konkret se si zgjidhet në kushtet e tanishme shehi, po çështje e pronës. Pra, kur është keq bër çështja e pronës me 7501-shën dhe me ato mballomat e vazhdueshme të legalizimit, ai ka një propozim konkret. Pra do doja që të kishte edhe propozim konkret, po edhe të prekë Shkodra, se në historinë tonë të shkurtër kemi një të pluralizmit, kemi të djathtë shkodrane, që ushqua, që pati tetori tetori në kundër të gjithave, kundër gjithë të tjerave. Pra është ka hapësir pra për të Skënder që pasë lalë fjalë për ta zotit Ali Beaj. Për ta shtuar dhe përforcuar që thot mentori. Zotë Ali Beaj, problemi i një fushate elektorale, sidomos kur shumë sikla të reja po bëhen gati që dalin fushë në garë, fushë në betejë, është ai të mbajturit mend kush bën çfarë. Është një lloj pa dashur ta banalizoj, një lloj sfilate ku unë si votuesi thjesht do shoh shumë sigla, do të dëgjoj shumë fjalë bukura, me siguri dhe me shumë gjas, edhe të tjerë do të si të thuash, do bën retorik me Zotin, me familjen, me... Pra, janë koncepte universale. Por, ajo që i bën të veçanta këto forca politike, është ajo që mbahet mend në fund të kësaj gare sfilate, që të duam ne. Milei në Argentinë merte sharë elektrike dhe dilte në përmitingje. Propozonte që do të shkri bankën e Argentinës, bankën qëndrore. Ky zotria këtej që për mua, si person që e shoh nga këtu është një çmendur. Donald Trump thot ditën e parë do të jem diktator.
Një ditë vetëm thotë. Po një ditë do deportoj gjithë këtë. Do thotë kulluri megjithatë do presë. Pra, duke i ekstrapoluar këto lloj ekstremitetesh. E kuptoj. Në atë thelbin racional që përmendi mentori. Pra, për mendimin tim 2-3 ide dhe jo më shumë se pastaj harrojmë ne shqiptarët, nuk mbajmë mend. Që ju t'ju bëjnë të dallueshëm si pigment dhe si ofertë politike elektorale nga tjera, do të ishin thelpsore. Por është problem që së pari këto t'i formulosh dhe së dyti t'i paketosh dhe t'i shesësh në një mënyrë eficiente në tregun shqiptar. Mendoj kjo është një sfidë shumë e madhe juaj, sepse ju keni në ndryshim nga tjerët, nga partitë të reja të paktën, të cilat janë parti njeri, keni, po, keni një listë politikanësh me eksperiencë dhe që lokalisht janë të fuqishëm. Janë të fuqishëm në realitetet ku veprojnë, në hartën e Shqipërisë, në hartën e atyre 12 qarqeve. Por ju duhet, unë mendoj se, siç e tha mentori me drejt, duhet që të identifikoheni nga të tjerët me ofertën ose ofertat që keni. Duhet ajo një catchphrase. Për shembull, doktori e kishte shumë sakt, pavarësisht se të pasin qert kur tha me duart pasta. Pra, ishte pa, tjetër punë që ishte të rezultoje pasin qert, po ishte ama. Catchphrase ishte. Në momentin e kishte. Edhe tani po shton konkretësinë e ofertës, po thotë 50 milion nga makinat, 30 milion nga kjo, do shkurtojm. Pra, ai po shton konkretësinë e ofertës. Pa, aty nga balkoni kush ai mund të thotë çfarë do të thotë, e ka lirin. Mund të them, e ka lirin. Mund të them atë se çfarë mendoj unë, me të drejtën, sepse, okay, ka njerësi e vogël, është, do të funksionojmë, dhe është edhe kjo një test për ne të gjithë, të funksionojmë në mënyrë kolegjale, sepse edhe momenti dhe koha e do. Për këto ekstravagancat, me thënë të drejtën, janë të djegura më përpara edhe nga të tjerë. Dhe çun mendoj, çfarë unë mendoj, është më tepër, anoj më tepër nga racionaliteti dhe qëndrueshmëria. Edhe një herë duhet ta them. Jemi nisur për rrugëtim. E kuptoj presionin që të jep përballja elektorale tani. Por, si që unë mendoj, është një rrugëtim që të shkoj për te. Sigurisht, taktikat apo teknikat janë të vlefshme, por unë këtë doja asnjëherë nga të qenit i sinqert, racional. Aftësia jonë është për të kapur nëse shoqëria shqiptare sot e lodhur me ekstravaganca, do një ekstravagancë tjetër që mund ta bëjmë ne? Nuk e di, kjo është për të parë. Por më mirë ecim me hapat të vegjël dhe të sigurt. Kjo është ajo se çfarë unë besoj që e djathta e munguar prej 1912-s duhet sot. Në fakt zoti Alibajon kam vetëm një këshill dhe është shumë e thjeshtë. Si e shtoni të vërtetën? Alibej, faleminderit që më ishte kënaqësi. Faleminderit që ndërmen Xhozin, falenderoj mentor Nazarkun, bashkë jemi nesër në orën 8, atëherë nga Sokol Palla, natën e mirë. Të djathtas. Djathtas, djathta që vendos individin në pjedestal, pronën, familjen, shtetin e vogël, lirinë e tregut, garën, meritokracinë, aftësinë, besimin në Zot, nuk ka qenë. Jo vetëm që nuk ka të djathtë në Shqipëri. Në Shqipëri nuk ka dhe të majt. Është e pa mundur që këtë mjedis politikë si këtë yuni, mos lindin parti të reja, apo filizat të rinja, apo skizmat të sukseshme, se që mund tjetë të djelë. Kohët që do të vinë, shpejt, do dalin edhe me ato që janë qëndrimet, themi themelore, për çështjet më themelore që shteti shqiptar dhe shoqëria shqiptare ka sot. Shqipëria ka probleme që vetëm një djathtë aktive mund të zgjidhë dhe ndërto më së pari na vjen të gjithëve rasti klasik i problemit pronës. Donë ti mund të jesh i djathtë, thuash prona, djegurit, biznesi, dhe të përdorësh mjete anarkiste, qartësisht majta, kjo kompromenton gjë. Ajo është një frikë e tij që në debatin publik, në ballafaqimin publik, njerëzit e tij do dilin të humbur përballë një alternative e cila është ndryshme në ofertë. Politika shqiptare ka ardhur në një situatë kur nuk kërkohet e djathtë dhe e majtë, por nërë bazike kërkohet qeverisje eficiente. Ju do kërkoni vota nga ata që sot Sali Berisha mendon që i ka të tjetë. Dhe nuk ka shumë, po ata që i ka i ka. Jo, nuk do një votat e...